do të analizojmë edhe këtë element, por do doja edhe një tjetër koment përsa i përket raportimit apo përballjes së Altin Dumanit me politikanët. Tu duk, Roland, si kur ishte një, pra nëse do të lexonim Altin Dumani ja plasi në sy politikanëve, pra kujdes, se në këto dosje nesër mund të jeni dhe ju, që do të thireni të gjithë në SPAK, apo si kur politikanët e vunë me shpatulla pas murit me pyetjet e tyre Altin Dumanin? Jo, me shpatulla pas murit as bëhet fjalë Altin Dumanit të vjetë, tani ne e njojmë, për mendimin tim, unë nuk e të proj, Bruna, të them që Altin Dumani është një Giovanni Falcone gjatë. O, kishtë edhe pyetje që e vunë diku në vështirësi? Cila ishte pyetje që e vunë në vështirësi? Pyetja e Nokës, disa nga pyetjet e Flamur Nokës, të Elda Hotit. Nuk... Jo, shiko, ishin si pyetje të cilat kërkonin një përgjigje, ishin pyetje të cilat sigurisht që nuk e morën përgjigjen që donin nga Zoti Dumani, sepse për disa prej tyre i tha që nuk mund të përgjigjem jam për çështje hetimi. Po pra, për çështje konkrete, është ligji që e pengon prokurorin e SPAK-ut të japi përgjigje. Kjo dihet. Kështu që nuk është vështirësi ajo. Është qësoj sikur ti të më pyesësh mua për një gjë që unë nuk dua të përgjigjem dhe tani ti i bie që ti më ke vënë mua në vështirësi. Nuk vjen në vështirësi nëse e pengon ligji, Bruna. Unë nuk mendoj që Zoti Dumani është vënë në vështirësi. Unë mendoj që klasa politike shqiptare është vënë në vështirësi nga Dumani dhe SPAK. Sigurisht që SPAK ka jo pak defekte. Ne nga mëngjesit deri në darkë mund t'i numërojmë bashkë këto defekte, por ka arritur SPAK-u ka arritur të jetë, të formojë dhe të krijojë një institucion duke krijuar një pol të rëndësishëm në strukturën e shtetit shqiptar, por edhe në shoqërinë shqiptare si një institucion me besueshmërinë, unë thash, më të lartë. Dhe kthimi i Resos, pra atë sunimin që kishin politikanët, deputetët për ta vënë në siklet Altin Dumanin, unë nuk besoj se e vun. Ata në një farë mënyrë thoshin që shikoj se ne mund të bëjmë dhe aleanca dhe ne nuk e lejojmë, nuk e pengojmë faktin që ti mund të marrësh një mandat tjetër, madje ne mund të pengojmë dhe faktin që nga 9 vjet të shtyhet mandati i institucionit, por unë besoj më saktë që nuk janë në dorë asë majorancës, asë opozitës mandatet e Dumanit dhe të SPAK-ut, por janë suport ekskluziv i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po.